duhet të rishifet, duhet të ndryshohet. Madje një psikolog edhe për dy shkolla. Është shumë i rëndësishëm. Është shumë i rëndësishëm sepse mund të arrij të kuptoj edhe psikologjinë apo mund të kuptoj çfarë do lloj gjëje që një fëmijë në adoleshencë. Qartë, është i rëndësishëm gjithmonë nëse do të vihet si pozicion funksional. Duke përjetuar. Mirë, pas Sky dhe EncroChat është zbërthyer një tjetër aplikacion i rëndësishëm që duket se është përdorur nga krimi i organizuar, bëhet fjalë për Matrix. Për afro 3 muaj autoritetet kanë qenë në gjendje të monitoronin mesazhet nga persona të përfshirë në krime të ndryshme. Ndjekim shkurtimisht një material e më pas kthehemi në studio. Europol njoftoi të martën se në një operacion të gjerë të ndërmarrë në 5 vende të Bashkimit Evropian dhe të koordinuar me Eurojust, ka arritur që të depërtojë në serverat e një aplikacioni sekret të përdorur kryesisht nga krimi i organizuar. Europol thot në komunikatën zyrtare se aplikacioni i quajtur Matrix është më kompleks në infrastrukturë dhe ndërtim se sa aplikacionet Sky dhe EncroChat, dhe megjithëse është porositur dhe ndërtuar me porosi nga krimi i organizuar. Nga të dhënat e deri tanishme, aplikacioni përdorte 40 servera të shpërndarë në të gjithë botën për të transferuar mesazhet. Një pjesë e këtyre serverave ndodheshin në Gjermani dhe Francë. Autoritetet në këto vende njoftuan sekuestrimin e tyre. Europol thotë se ka mundur që të depërtojë në përmbajtjen e mesazheve duke identifikuar 33 gjuhë të përdorura gjatë komunikimeve, kryesisht mes grupeve kriminale. Përmes Matrix, grupet kriminale orientonin aktivitetin e tyre në fushën e trafikut të kokainës nga Amerika Latine si dhe porosisë në vrasje. Në deklaratën e Europol, thuhet se aksioni është ndërmarrë në bashkëpunim me autoritetet në Spanjë, Holandë, Francë, Gjermani dhe Letoni, ndërsa nuk jepen më shumë detaje në lidhje me gjuhët e përdorura në Matrix. Mirë, ndoqëm materialin për një tjetër aplikacion të zbërthyer dhe të dhëna që ju ndoqët në këtë material pikërisht kanë ardhur nga Europol. Ne kemi diskutuar prej më se një viti tashmë për ndikimin që po japin në Shqipëri skriptet e Sky dhe EncroChat. Mbetet për të parë nëse është përdorur edhe nga shqiptarët ky aplikacion e në fakt në çfarë përqindje e kanë përdorur ata. Gjithsesi, avokat, në këtë aplikacion, apo edhe të tjera të mëparshme që ne i kemi diskutuar prej muajsh që tashmë kanë nxitur spak të ketë disa dosje të rëndësishme, si po vlerësohet pesha e këtyre akteve? Jo, në fakt e ka një të mirë të madhe teknologjia dhe ne i dim të mirat e saj, edhe ata që e kanë në dorë këto telefon dhe që e njohin, domethënë këtë fushë, din edhe si ti përdorin këto, ti përdorin edhe për, domethënë, për të mira apo edhe për të këqija. Mirë po i gënjen mendja në një aspekt. Edhe këtë po e tregon fakti që sa do të fshehurat jenë këto edhe sa do të pa zbërthyeshme të jenë, ja fakti është që të tëra që nga në zbërthyeshme. Çka do të thotë? Që ai që e ka bërë këtë teknologji nuk e ka bërë për mos u zbërthyer, po e ka bërë që të zbërthehet. Edhe përjedhoj i gjenjen kot mendja të gjitha që bëjnë veprimet kundëliqme edhe që përdorin aplikacionet tila të fsheta, sepse vetë fakti që ti përdor një aplikacion të fshet, që këtu fillojnë dyshimet, që ti, do më thënë, nuk je njëri pasë në raport me ligjin, në raport me shtetin ligjor, në raport me publikun e të tjera me radhë. Aplikacionet e fsheta vetëm për krime përdoren? Po, jo domosdoshmërisht. Po jo domosdoshmërisht, jam plotësisht dakord. Por ama për qëllime për të fshehur, për qëllime të mira, për qëllime të mira sker, nuk flasim për sekrete, domethënë, ato sekretet nuk bën me nëpërmjet këtyre aplikacioneve, sekretet shtetërore, apo edhe një sekret familjar që mund të kesh e të tjera. Edhe unë nuk them që mos ti përdori, domethënë, edhe mund ti përdorësh ato. Po problemi është që përdorimi tyre për qëllime kriminale të mos mendojnë se nuk zbulohen. Kështu që janë të zbuluar, edhe dyta kanë efekte ato, kanë efekte provuse. Sikur se thoshnin për ato prigjimet të EncroChat-it, të Sky-it e të tjera, që jo shkeljen drejtat e njeriut, jo nuk e shden miratim nga prokurori e tjera me radhë, që të bën këto loj përgjime dhe pa vendim të gjukatës. Është e qartë pesha dhe vlera e tyre në Shqipërinë, në 19 jetor, pritet të shqyrtohet në kushtetues. Po është e qartë, sepse është e qartë e shkryuar precedentin e ka kryuar dhe vetë gjukata e Strasburgut, edhe e kanë kryuar disa gjukatat Bashkimit Evropian dhe në atje do të shkojmë, derisa
e ka krijuar precedentin edhe Franca, edhe Belgjika e të tjera, do të thotë që edhe ne ato po i marrim, de facto po i marrim, se ishin pikrisht ato lloj zbërthimesh të ekroqatit që ne na çuan tek grupi kriminal i Elbasanit edhe tek në krye të herës metamorfoza. Po pikrisht, po e kam fjalën që edhe të tjerat që janë në proces tani, që ka dhe drejtor policie, që ka dhe politikan brenda e tjera, sepse doli ajo e Elbasanit, doli për gjyqtaren, po ishte një gjyqtare që u largua nga puna, ishte një gjyqtare që ishte kallëzuar penalisht edhe nga media, edhe nga avokatet tjera që i kishte kanosur për vrasje, apo kishte ndërmjetësuar, do më dhe që të ushtroj i dhun, nda i tyre, dhe kur erdi problemi, e këthe në punë, kush e këthe në punë? E këthe në punë politikani mi lartë që ne kishim, presidenti Republikës, kryetari këshillit lartë drejtësisë, atje në kundështime çdo lloj rregulli e tjera, edhe që është në burg, po Ilir Meta, e ktheu, edhe sot ai bilbilos atje, s'ka bërë asnjë gjë, u thot ai. Edhe ditë për ditë çdo lloj zbërthimi që bëhet ndaj krimit del atje. Dhe sigurt të vazhdohet, domethënë. Se i takonte presidentit në të rastin po, e verifikimit. Po, ai kishte. Nëse në ishte në kushtet për ta kthyer apo jo? Po, ai e ktheu, nuk duhet ta kthente kurrë në kurrës në punë. Nuk të kthen, se ai e ktheu mbi bazën e botës krimit. Te ai vajti ai Çela, domethënë kryetari bandës atje, ai e gjeti rrugën që i ndryri ish presidentit edhe e realizoi qëllimin për gjyqtare. E realizoi ma bota e krimit atë. Pra, e kam fjalën që nga këto mjete që tashmë po zbërthehen, edhe që Shqipëria po ndihmohet, sepse krimi nuk është më lokal, nuk është më i Shqipërisë, por është global. Edhe kur krimi është global, kur një botë e tërë, Evropa sidomos, me strukturat e veta, ajo japi me marri me njëri tjetrin, kjo është një forcë shumë e madhe zbuluese edhe goditse, edhe në këtë drejtim, më thënë, krimi se zbën do vi duke u strukur edhe zbulishmëria, do të jetë me të vërtetë përqindje jashtëzakonisht larta dhe zbulimi një krimi është parandalimi më i madh që mund të bëhet kriminalitetit në një vend. Mirë, do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, do të kthehemi pas pak.